Keni një vizë amerikane, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës jep lajmin e mirë për shqiptarët. Mund të udhëtoni drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës nëse ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në vendin tonë ka ndarë një lajm të mirë për gjithë ata shqiptarë që disponojnë një vizë amerikane. Me anë të një videomesazhi, ambasada amerikane thotë se Shqipëria zyrtarisht është bërë pjesë e klubit 6 mujor. Sipas ambasadës, kjo do të thotë se mbajtësit e pasaportave shqiptare me një vizë të vlefshme për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të udhëtojnë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës pa pasur nevojë të kenë një pasaportë të vlefshme për 6 muaj pas udhëtimit të tyre. Lajmi mirë, fjalë lidhje të forta midis dy vendeve tona, Shqipëria është bërë zyrtarisht pjesë e klubit 6 mujor. Kjo do të thotë se mbajtësit e pasaportave shqiptare me një vizë të vlefshme për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të udhëtojnë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës pa pasur nevojë të kenë një pasaportë të vlefshme për 6 muaj pas udhëtimit të tyre. Shihni videon për të mësuar se si funksionon Urimi në Shqipëri. Mirë se ardhshin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkruan ambasada.